pak nuk po e lë Ilir Metën të marrë frymë. Prej ditës kur ka kërkuar verifikimet e dërdje në hapjen e hetimit të dytë, ka pasur një intensitet të madh që ka tronditur fort kreun e partisë së Liris. Një zhvillim që pritet të ketë edhe më shumë lajme në ditët në vijim, po ende mbetet mister se si do procedohet me njeriu në hetuar, i cili po i konsideron të gjitha dosjet që vijnë nga SPAK si një sulm politik. E siç thot Nietzsche, ajo që nuk të vret, të forcon. Ka gjasë që edhe kjo udhëse të sjellë më shumë favore për Ilir Metën, nëse thjesht ai do të përkthehet nga prokuroria e posaçme. Gjithsesi, pritshmëria duke u nisur edhe nga ndëshkimi drastik ndërkombëtar i Sali Berishës prej SBA-ve dhe Britanisë së Madhe, ishte që ky i fundit të jetë objekt i hetimit nga SPAK, si i pari në dyshën e dinozaurëve 30 vjeçar. Aq më shumë kur u rihap hetimi i tragjedisë së Gërdecit me vendim të gjykatës së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, por siç shkuan punët, jo vetëm Fatmir Mediu, i cili është i pari subjekt i rihapjes së hetimeve të Gërdecit, nuk po ndikohet nga ky akt, pasi lëviz lirisht jo vetëm në Europë, por edhe në SBA, por as Berisha ende nuk ka marrë ndonjë shkres verifikuese. E shumta, SPAK ka kryer një rikonjicion në klubin Partizani, dosje e cila ka vite që është paditur në prokurorinë e posaçme nga kreu i grupit socialist Aulan Balla. Pra me fjalë të tjera, në opinion pritej që Sali Berisha të ishte i pandehuri i parë dhe jo Ilir Meta. Madje ky i fundit nisi edhe një sulm të egër politik për të marrë simpati nga mbështetësit radikal të Berishës në rast të një katandisje të doktorit në të pandehur. Por gjërat çuditërisht patën një zhvillim tjetër. Ilir Meta nuk po merr frymë as një sekond, pasi ndaj tij po dali nisma ndëshkimi në parlament nga SPAK, mediat, por edhe nga opozita. Që t'i rendisim, autoriteti i dosjeve ka dërguar në parlament një material për të ndryshuar ligjin që të lejoj verifikimin e atyre bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit, edhe pse e kanë kaluar sitën e Mezinit dhe Bezhanit. Pastaj grupi i PD-s që nuk është me Berishën, kërkon të thelloj lustracionin për të larguar të gjithë bashkëpunëtorët e sigurimit që kanë arritur të mbijetojnë shtok tu më pas hetimet e SPAK ndaj Metës. Po kush ja dha sinjalet autoritetit të dosjeve për fashikullin e Ilir Metës? Këtë si thashë dhe me ka bërë të ditur disa vite më parë Dritan Prifti, por indieri nuk e ka pasur as dosjen, as adresën se si mund të gjendet fashikulli përkatës. Ka zëra që kjo ka ardhur pikërisht nga Sali Berisha për dy arsye të rëndësishme. E para për të marrë një pauzë prej ofensivës artilerike që i vjen nga SBA-ja, Britania e Madhe dhe EBE, dhe e dyta për të ndalur një hemorragji të fanatikëve të tij drejt Ilir Metës, i cili natyrisht ka edhe argumente të forta monetare për të rrequr kamikaz. Berishës natyrisht që i duhet një Ilir Metë që të jetë besnik i tij, por jo një politikan që t'jap të kuptoj se është më i fortë se doktori. Po, a është kjo një teori konspirative apo ka bazë? Dyantarët e autoritetit të dosjeve që kanë votuar për ndryshimin e ligjit për shkak të Ilir Metës janë mbështetës të Sali Berishës. Vota e tyre nuk do të ndikonte në vendimin final, por bashkimi i votës është një sinjal i qartë për Ilir Metën që nuk mund të dalë në publik si ujku i skraparit. Berisha do që njerëzit e tij ta quajnë siç e konsiderojnë, Luani i Tropojës, por edhe pse në Bajram Curri nuk se ka savan. Dhe këtë Ilir Meta e ka kuptuar që në fillim, siç ka kuptuar që një pjesë e denoncuesve të tij kanë miqësi të fortë me njerëzit e Berishës. Logjikisht, Sali Berisha ka vepruar edhe në instiktin e mbietesës, pra që tetohet i pari Iliri, ai të mësoj si të mbrohet më pas. Këtë duket se nuk e ka pritur Ilir Meta. Ndaj Sala presidencën u shpërfaj si protektori doktorit, por ky i fundit i ktheu përgjigje të koduar se likja është Shegerti e maestroja është Saliu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.